Vetëm Allahun subhanahu wa taala falenderojmë dhe vetëm prej tij falje ndihmë udhëzim kërkojmë salavatet, selamet, përshëndetje qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, volën e pejgamberisë, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në atë ditë ku thot Allahu subhanahu wa taala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Atë ditë nuk të ban dobi asgjë nga kjo botë, vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Të nderuar vëllezër, nuk ka dyshim se çdo vepër që kryhet nga njeriu kryhet si rezultat i një motivi dhe një shtytësi të mbrëmshëm që është në mbrëmsinë e tij, që përkthehet në Islam qëllim. Pra askush nuk bën asnjë vepër vetëm se e ka si rezultat i një qëllimit e vepron. Nëse e marrim nga jeta jonë e përditshme, dhe nëse e pyetim dikën nga ne pse punon, thjesht thot që të ketë një jetë më të mirë, një jetë më të rehatshme. Thjesht nëse dikush edhe e ka jetën e rehatshme, thjesht merret dhe angazhohet me angazhime të ndryshme, thot ta kaloj kohën. Pra vetë edhe kalimi i kohës, të nderuar vëllezër, është motiv dhe shtytës që njeriu të veprojë. Kjo është në rrafshin praktik të jetës tonë. Nëse këtë, të nderuar vëllezër, e përkthejmë në relacion me adhurimet, nuk ka adhurim që Allahu subhanahu wa taala kërkojnë nga ne që ta kryejmë, apo nuk ka ndonjë ndalesë që kërkojnë nga ne të largohemi, vetëm se në të nderuar vëllezër ka qëllime dhe objektiva. Pa marrë parasysh mendja jonë e cekt, a arrin t'i kuptoj këto objektiva dhe këto qëllime, apo nuk ka mundësi ta arrin t'i kuptoj. Mirë po në vetvete ngërthojnë objektiva dhe qëllime shumë të larta. Një prej qëllimeve të nderuar vëllezër është për atë çështja e agjërimit. Thot Allahu subhanahu wa taala: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O të cilët keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi ashtu siç është bërë obligim atyre që ishin para jush, la'allakum tattaqun. Pra me një qëllim që të arrini devotshmërinë. Dikush nga ne mund të thojnë nuk e di çka është devotshmëria. Të nderuar vëllezër, definicionet e devotshmërisë janë të shumta. Mirë po, me pak fjalë mund ta definojmë devotshmërinë është që ta kemi Allahun subhanahu wa taala në vetdijen tonë. Pra, të formojmë një bindje nga në brendësinë tonë se jemi në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është devotshmëri. Këtë pra don agjërimi apo muaji Ramazanit me kultivu në brendësinë e njeriu. Ka edhe objektiva tjera të nderuar vëllezër, dhe nëse e tërheqim një paralele mes ajeteve të cilët flasin për namazin dhe zakatin dhe ajetet të cilët flasin për agjërimin, e shohim se ajetet të cilët flasin për agjërimin janë shumë të pakta, mirë po edhe pse të pakta të nderuar vëllezër, në të ngërthejnë apo në të gjenden shumë objektiva të rëndësishme dhe qëllime fisnike. Mirë po, ne do të ndalemi vetëm me objektivin apo qëllimin e parë, la'allakum tattaqun, që të arrini devotshmërinë. Çka është devotshmëria? Ta kuptosh se je në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është. Pra, momentin që njeriu e kupton se është në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala, se Allahu është mbikëqyrësi i tij, do të merret në llogari dhe kështu me radhë, ky njeri vazhdimisht mundsohet të përmirësoj deri kur ta takoj Allahun subhanahu wa taala. Është fakt se jeton me një kohë ku fal rrjeteve sociale është dhënë mundësia çdo kujt të shfaqet. Me të drejtë apo pa të drejtë. I ka anët pozitive dhe anët negative, mirë po çdo kush mund të shfaqet. Mirë po ajo që është interesant të nderuar vëllezër është se çdo kush prej nesh para se shfaqet në këto rrjeta apo në këto televizion apo në këto media dhe kështu me radhë, rregullohet dhe kështu me radhë. Pse? Sepse është apo do ta marr mbikëqyrjen e dikujt.
Nëse një njeri poston diçka në një nga rrjetet sociale dhe i thot dikush ke kujdes se kjo postim mund të shkaktoj një lloj problemit apo mund të jetë rrezik për sigurinë e shtetit dhe kështu me radhë, ky njeri të nderuar vëllezër nalet, tërhiqet, e ndron postimin, e hek postimin dhe kështu me radhë. Pse të nderuar vëllezër? Se ka një mbikëqyrje mbi te. Momentin që njeriu këtë gjë e përkthen në relacion me Allahun subhanahu wa taala, e kupton se është Allahu subhanahu wa taala ai mbikëqyrësi i tij, këtë nderuar vëllezër me do mos edhe do të përmirësoj. Ashtu siç përmirësom, kur dalim na për vende ku mundet dhe tërhiqet vëmendja e njerëzve ndaj nesh, përmirësohemi dhe mundohemi të dalim në formën më të mirë, kështu duhet të jetë nderuar vëllezër edhe mbikëqyrja duhet me qenë bindja jonë se Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyrin. Kjo të nderuar vëllezër, kjo është ajo gjëja kryesore që agjërimi duhet ta kultivojë në brendsinë tonë. Për këtë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men lam yada qawl az-zur wal amal bihi falaysa lillah. Kush thot nuk e lën fjalën e rreshme apo dëshminë e rreshme, nuk ka nevojë me lën hajin edhe pijen, ushqimin. Nuk do të thonë se njeriu duhet mi prish dhe nuk duhet ma gjëru, por e ka për qëllim se njeriu nuk ka përmirësu para Ramazanit janë përdor fjalë jo të mira, janë përdor dëshmi të rreshme dhe kështu me radhë. Pastaj një muaj ka agjëru, pastaj prep mas Ramazanit ish kthy në atë gjendje të mëparshme, këtë nderuar vëllezër nuk e ka arrit atë qëllimin kryesor, e ajo është përmirësimi. Dhe përmirësimi vjen si rezultat që njeriu e ka mbikëqyrës Allahun subhanahu wa taala. Pra, takwa e ka Allahun subhanahu wa taala në vetdije. Dikush nga ne mund të thojë, unë dua të ndryshoj, por nuk di si. Gjëja kryesore të nderuar vëllezër që të ndryshojë njeriu është pendimi i sinqertë. Ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O të cilët keni besuar, pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqertë. Gjithë ne kemi ndëgjuar për kushtet e pendimit. Kushtet e pendimit janë që njeriu të largohet nga mëkati, nëse i ka bërë dikujt pa drejtë, të kërkojnë falje, të kthejnë të padrejtën të cilin ja ka bë, të janë kushtet e pendimit të nderuar vëllezër. Mirë po, para se arrim ne te kushtet e pendimit, duhet ta kuptojmë se çka është pendimi në vetvete. Pendimi të nderuar vëllezër është një ndjenjë e brendshme që prek thellësisht brendsinë dhe shpirtin e njeriu. Pra, momentin që njeriu e shef se është i nevojshëm të pendohet, ky njeri pastaj fillon edhe merr hapat dhe i shikon cilat janë kushtet të cilët të pendohet. Derisa tek njeriu të nderuar vëllezër nuk gjendet kjo ndjenjë e brendshme dhe nuk e shef nevojën për pendim, ky njeri nuk pendohet. Jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u drejtu umetit të vet dhe i tha: Ja ayyuhan nas, o ju të cilët keni besuar, apo o ju njerëz, tubu ila Allah, pendohuni tek Allahu, sepse fe inni etubu ila Allah, sepse une pendohem tek Allahu 100 herë në ditë. Pra, nuk duhet që njeriu me mendu se unë arrin në një nivel që unë nuk kam nevojë për pendim. Allahu subhanahu wa taala kur u drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka i tha? Ja ayyuhan nabi ittaqillah, o ti pejgamber, o ti i dërguar, ittaqillah, ke frikë Allahun subhanahu wa taala. Pra, frika ndaj Allahut, ndërgjegjja, vetëdijsimi, të kuptuar se jeni në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala nuk ka kufi. Pra, me faktin që Allahu subhanahu wa taala kërkoi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ketë frikë Allahut, të ketë Allahun në vetdije, edhe pse të falur nga mëkatet. Çka është puna të nderuar vëllezër me mua dhe me ty? Çka është pendimi i sinqertë të nderuar vëllezër? Pendimi i sinqertë apo rezultati i pendimit të sinqertë është një transformim që bëhet nga një gjendje në një gjendje tjetër. Ky është pendimi i sinqertë. Pra, ti i cili nuk je fal, është shansi të nderuar vëllezër që të fillosh të falesh, sepse mundësia e pendimit është më lehtë. Nëse në jetën tonë praktike ta përafroj, do me kry një vepër apo një punë dhe gjasa që të kesh sukses në një punë të caktuar janë 50-50. Motivi për me fillu atë punë është ma i dopë, se nëse të thot dikush filloj këtë punë se unë qëndroj mbrapa dhe gjasa që ta përfundosh janë 80-20.
Kështu është atë çështja të nderuar vëllezër në rastin e Ramazanit. Allahu subhanahu wa taala na çon mesazh njerëzve, pra muslimanëve, i thotë që në muajin e Ramazanit i mbylli dyert e xhehenemit, i hapi dyert e xhenetit, i prangosi djajt, në të asnjë natë më e vlefshme se sa një muaj. Pra, të gjithë gjërat janë që anojnë në interesin tënd që të pendohesh tek Allahu subhanahu wa taala. Mungon vetë pak vullnet nga ana jote që ti pra të pendohesh dhe të kthehesh tek Allahu subhanahu wa taala. Pra, dallon ky muaj, pendimi në këtë muaj dallon nga muaj tjerë. Sepse në mbretërinë e njeriut, Allahu subhanahu wa taala ka akumuluar të veprorit mirë dhe keq 50-50. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Pra, pasha nefsit të cilën e përsosi, thot në tek njeriu është edhe e mira e keqja, bashkësisht njeriu i cili e ushqen ajo dhe dominon. Ndërsa në Ramazan të nderuar vëllezër janë llogari tjera. Sepse çdo gjë ndryshon në këtë muaj. Kozmosi të nderuar vëllezër ndryshon, me mbylljen dyert e zjarrit, me hapjen e dyert e xhenetit, me prangosjen e djajve dhe kështu me radhë. Vallë, ç'është puna me mua dhe me ty që mos të ndryshojmë në këtë muaj. Pra të nderuar vëllezër, transformimi që bëhet pra nga një gjendje në një gjendje, ky është rezultat i pendimit të sinqert. Ti i cili falesh, mirë po falja yte është në shtëpi, duhesh pra të transformohesh dhe të vish në xhami. Ti që vjen në xhami, mirë po ke vakte, ke kohë që nuk del në xhami. Duhesh një transformim ta bësh dhe të vish, të mundohesh të vish maksimum në xhami. Ti motër e cila je e pambuluar, është ky muaj që të transformohesh nga një e pambuluar në të mbuluar. Pra të nderuar vëllezër, gjithë këto janë ajo që ta kemi Allahun subhanahu wa taala në vetdijen tonë, pra Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyrë. Momenti që njeriu e shoqëron këtë gjë vazhdimisht dhe me domos pra do t'i sjell edhe rezultate. Pra të nderuar vëllezër, agjërimi është që të arrijmë devotshmërinë, si qëllim kryesor apo si objektiv kryesor ta arrijmë devotshmërinë. Devotshmëria na qenka ta kemi Allahun subhanahu wa taala në vetdije dhe ta kemi një bindje të thellë në brendësinë tonë se jemi në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë që është prezente kjo bindje, aq më shumë edhe ne largohemi nga të ndaluarat dhe i kryjm obligimet. Momentin që ne pra e kemi Allahun subhanahu wa taala në vetdije, e kemi Allahun subhanahu wa taala bindjen se Allahu na mbikëqyr, me domos vjen edhe rezultati dhe është përmirësimi. Dhe kjo është pra qëllimi i agjërimit, është që të përmirësohemi, që do të thotë duke hyrë në Ramazan, me daljen e Ramazanit të nderuar vëllezër, të jemi më të mirë se sa para se kemi hyrë në Ramazan. Dhe kjo përmirësim duhet të përkthehet tridimensionalisht, në relacion me vetveten e vet, në relacion me njerëzit dhe në relacion me Allahun subhanahu wa taala. Momentin që njeriu e ka arrit këtë, atëherë themi se ky person të nderuar vëllezër e ka marrë edhe ka arrit qëllimin, pse ka pra qëllimin e agjërimit. Përndryshe, ai njeri që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka disa njerëz që për agjërimit të tij e kanë vetëm lanjen e ushqimit dhe lanjen pra e pijes e kështu me radhë. Pse? Sepse ky person të nderuar vëllezër nuk e ka arrit qëllimin kryesor. E qëllimi kryesor është pra arritja e devotshmërisë, respektivisht përmirësimi i njeriu. Pra që të bëhet njeriu, të transformohet njeriu nga një njeri i mirë më i mirë, nga një njeri i keq, nëse mund ta themi, një njeri të mirë, nga një njeri i mirë, një njeri shumë të mirë dhe kështu me radhë. Pra, pendimi sinqert të nderuar vëllezër që dua ta shfrytëzojmë këtë muaj është një lloj transformimit. Çdo kush nga ne të nderuar vëllezër e njohim veten e vet. Çdo kush nga ne e din me të cilat mëkate njeriu është i sprovuar. Ti lutet Allahut subhanahu wa taala sinqerisht. Dhe ti drejtohet Allahut subhanahu wa taala me një përulje. Dhe ti lutet Allahut subhanahu wa taala që t'ja mundsoj që të heq dorë nga një mëkat i caktuar me të cilin ai është i sprovuar, sepse është shansi të nderuar vëllezër, është shans që ndoshta më nuk përsëritet nga gjithë e dim se
Ramazanin e kaluar të nderuar vëllezër, kemi qenë me disa njerëz që sot nuk janë. Pra ishte Ramazani i fundit për ta. Nuk ka dyshim se ndoshta ky Ramazan do të jetë Ramazan i fundit për ndonjërin nga ne. Atëherë të nderuar vëllezër, ta shfrytëzojmë këtë muaj, sepse siç thash, është muaj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një mënyrë e mallkoi atë njeri i cili erdhi Ramazani, hyn në Ramazan, del nga Ramazani dhe atij nuk i falen mëkatet. Çka ka për qëllim nuk i falen mëkatet? Nuk e bën këtë transformim, nuk pendohet sinqerisht tek Allahu subhanahu wa taala. Pra të nderuar vëllezër, la'allakum tattaqun, që të arrini devotshmërinë, ta preokupojmë, ta kuptojmë mirë çka është për qëllim devotshmëria. Devotshmëria është, të nderuar vëllezër, të përmirësohemi, të bëhemi më të mirë. Dhe për fund, janë 3 elemente kryesore mendoj që i ndihmojnë njeriu ta realizojë këtë transformim. E para është ma'rifatullah. Nëse njeriu e njeh Allahun subhanahu wa taala, ky njeri me domos do ta dojnë Allahun subhanahu wa taala. Nëse e njeh Allahun vërtet, dhe ai njeri që e njeh Allahun subhanahu wa taala vërtet do ta dojë Allahun. Nëse njeriu nalet dhe vetmohet me veten e vet, këto dhunti të cilën Allahu subhanahu wa taala na ka begatu, shikim, ndëgjim, thjesht ti mshel syt vetë një minutë dhe të mendoj se vallë mos kishte pas shikim. A e meriton Allahu subhanahu wa taala që këtë shikim ta shfrytëzojmë në haram? Këtë ndëgjim ta shfrytëzojmë në haram? Këtë gjuhë të flasim fjalë të cilat nuk i takojnë një besimtarit dhe kështu me radhë? Këto gjymtyr të nderuar vëllezër të shfrytëzojmë në haram dhe kështu me radhë? Pra këto begati të panumërta, wala in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, dhe ju nëse mundoheni të numëroni mirësitë dhe dhuntitë e Allahut, nuk do të mundeni. Gjithë këto mirësitë të cilët neve Allahu subhanahu wa taala na ka begatu, pra janë që njeriu duhet që ta falenderojë Allahun subhanahu wa taala, dhe momenti dhe apo mënyra më e mirë që ta falenderojnë Allahun subhanahu wa taala është pra të tregohet mirënjohës, duke i kry obligimet, duke i larguar ndalesat dhe kështu me radhë. E dyta të nderuar vëllezër, element kryesor është ma'rifatun nafs. Ta njoh njeriu vetveten e vet. Kush është njeriu? Kur flet Allahu subhanahu wa taala për njeriu, thot hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ka kalu një kohë, intervale kohore, thot që njeriu jo që s'kemi ekzistuar unë dhe ti, po thjesht as nuk jemi përmend se do të ekzistojmë. Lam yakun shay'an madhkura, nuk është përmend. Pra një njeri i cili ka ardhur nga asgjëja në asgjë, nuk duhet pra të nderuar vëllezër të tregohet mendje madh dhe të refuzoj urdhrat e Allahut subhanahu wa taala, mirë po duhet të tregohet i përulur dhe duhet të jetë rob i Allahut subhanahu wa taala. Dhe elementi i tretë të nderuar vëllezër që ja mundson njeriu të ketë një pendim të sinqert, nalet pra ta kuptojnë jetën reale e cila është, ai është ahireti dhe jetën e kësaj bote. Jeta e kësaj bote të nderuar vëllezër është kalimtare. Ne gjithë kur na godet ndonjë sprov, themi sa jeta kur gjallë. Mirë po kur vjen çështja në praktik, këtë pra të nderuar vëllezër e kundërshtojmë. Mendojmë se kjo jetë është çdo gjë. Jo, vërtet pra kjo jetë nuk është asgjë nëse e krahason me jetën tjetër, sepse kur thot Allahu subhanahu wa taala kur e përshkruan njeriu i cili pra kërkon të kthehet në këtë botë, thot ya leitani qaddamtu li hayati. Mirë për mua të kisha kontribuar diçka për li hayati, për cilën? Për jetën e pasdekjes, a edhe ajo është jeta e vërtet. Pra të nderuar vëllezër, elusim Allahun subhanahu wa taala me na mësua që të arrisim Ramazanin. Elusim Allahun subhanahu wa taala me na mësua që të dalim nga ky muaj i falur. Elusim Allahun subhanahu wa taala ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të arrijnë këtë Ramazan. Elusim Allahun subhanahu wa taala Allahu t'i falë dhe t'i mëshiroj. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum.